nekoj travotite tua, si me fol për çmime e perimeve. Nuk dihet nëse Ilir Berani do ta shkruante e nëse Gili do ta këndonte këtë këngë edhe tani, sikur me 2004-ën. Kjo për faktin se çmimet e perimeve më nuk janë teme parancishme në jetën e përditshme të kosovareve. E sidomas nëse krahasohen muajt e fundit, ku rregu shtator të si vjetë me muajt e njëjtë të vitit të kaluar. Disa nga perimet që kanë pasuar rritje të çmimit nga viti 2020 aktualisht janë: patatet janë shtrejtuar nga 0.35 cent për kilogram në 0.59 cent, rritje për 89%. Domatet nga 0.58 cent për kilogram deri në 1.06 cent, rritje për 90%. Derisa specat nga 1.01 cent për kilogram në 1.21 cent, rritje për 60%. Kjo ngritje po vërejet edhe nga qytetarët. E kom vrejtu një shumë rritin e shmimev, diko mrena javës, përkat se shte rritja e patate, mrena javës diko nuk konë shmimi 1 euro, kur kom shku javën tjetër për me bleja pet, diko në 60 cent u rrit. Unë për veti jë morë që dy ditë këtu, edhe shkoj që të mundën shmimet katastrofë. Në gjemoni janë shmimet shumë të tira. Shmimet janë moj motër, kejtë nalë që më përbes, heqë, ku mund me në 100 euro për motër me tu, ku mund? E madje, rreshtat e Gilit për perime, si pas qytetarve, nuk po qëndrojnë më. Shumë e vërtet që është aja që ka kënu Gilja, më tash ka qëku këtë qmimet, tash në qmimet katastrofë. Po nuk qëndranë, se ta qmimet jënë rritë shumë, pe me perime gjithë.